Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, mëshiruesi, mëshirbërësi. Të dashur besimtar, të nderuar teleshikues, radio dëgjues, ju përshëndesim. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi ju dhe ju uroj mirëseardhjen në këtë edicion programesh, emisionesh të larmishme që organizon në Meftinia Shkodrës në kuadër të muajit të begatë të Ramazanit. Jemi pikërisht në tematikat që flasin për hadithet e agjerimit ose të Ramazanit në përgjithësi. Dhe sonte ne kemi kënaqësinë që kemi të ftuar imamin e xhamisë së Shirokës, teologun Ardit Hoxha. Mirë se keni Ardit. Zotë shpëlbej, faleminderit për ftesën. Atëherë, siç që unë përmenda, ne kemi si tematik hadithet e Ramazanit, pra agjerimit në përgjithësi, dhe do të lexoj hadithin pra të Resulullahit alayhi salatu wassalam dhe më pas do marrim përmes jush një mesazh urtësi dhe këshill fetare. Atëherë nga Hudhaif ibn al-Yaman radiyallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur për i tij, transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: sprovat e njeriut në familje, pasuri, trup, fëmijë dhe në komshit e tij, të gjitha këto i pastron, i shlyen agjerimi, namazi, sadakaja dhe urdhërimi për të mirë dhe ndalimi prej të këqijave. Mbaron citati profetik. Atëherë pyetja është e përgjithshme, cili është mesazhi kryesor që mund nxjerrim nga ky hadith dhe si mund zbatohet pikërisht këto mësime në jetën tonë të përditshme të një besimtari. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Falëndërimi takojnë Allahut, krijuesit të gjithësisë, paqja mëshira e Zotit qofshin mbi më të mirin profet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Falënderojmë Allahun që jemi në këtë muaj të begat dhe po jetojmë këtë ditë të begata, të mbushur me mirësi dhe begati nga Allahu te baraka wa taala. E ky muaj vjen si një shans për gjithë besimtarët të cilët duan të afrohen me Allahun te baraka wa taala, ato të cilët veprat se vapët e tyre duan t'i shumëfishojnë të Zoti i Madh, dhe ato të cilët dëshirojnë që mangësitë dhe kusuret që kanë pas tek Allahu fuqiplot dhe gjunahet ndaj Allahut fuqiplot kanë mundësinë që t'i fshinë dhe t'i largojnë ato përjetësisht. Sepse qëndrimi në ky muaj dhe këto ditë që po kalojmë në këtë muaj janë të begata dhe janë të mbushura me mirësi. Ndalohemi tek hadithi i profetit alayhi salatu wassalam, të cilët ju e përmendet më sipër. Ku profeti i Zotit sallallahu alaihi wasallam thotë që sprovat e njeriut janë të ndryshme. Sprovat e njeriut në këtë botë janë nga më të ndryshmet, e njeriu sprovohet në rrethana dhe mënyra të ndryshme. Madje ne e dim shumë mirë që jeta e kësaj bote është sprov. Allahu na ka sjellë në këtë botë pikërisht për të na sprovu, dhe sprovat janë të formave të ndryshme. Dhe përmend profeti alayhi salatu wassalam në këtë hadith madhështor sprovat e njeriut, thot në familje. Dhe vazhdon profeti i Zotit: nga më e afërta çfarë sprovon njeriu, duke u largu për tek më të largëtat, sikurse përmendet sprova njeriu në familje. Dhe besoj nuk ka për njeriu diçka më të afërt se sa familja e tij apo jo. Pra familja, këtu për qëllim është gruaja, është njeriu më i afërt. Pastaj vazhdon profeti alayhi salatu wassalam, pak më tutje, njeriu sprovohet në pasurinë e tij. Njeriu sprovohet në trupin e tij, në fëmijën e tij dhe në kumshiun e tij. Mirpo, çfarë ka për qëllim apo çfarë është kuptimi që njeriu sprovohet nga këto elemente të cilët ne i përmendëm më sipër? Ka dy kuptime. E para është që njeriu mund sprovohet konkretisht marrë me familjen e tij, nga që jeta është e gjatë, marrëdhëniet janë çdo ditë, mase 24 orë. Dhe njeriu kalon situata dhe momente nga më të ndryshmet. Edhe pse ne jemi të obliguar që për të herë të ndjekim udhëzimet kuranore dhe profetike, mirëpo njeriu shpesh sprovohet me familjen e tij dhe Zoti na ruaj e kalon cakun apo vijën e kuqet e cilët e ka vendosur njëri nga Allahu fuqiplot dhe kalon në disa gjëra të ndaluara, mase ndonjëherë me fyrje, me sharje, me ngritje zëri, e gjëra ndryshme.
Pra ky është një nga kuptimet që njeriu sprovohet në familjen e tij. E njëjta gjë në pasuri, e njëjta gjë në trup dhe e njëjta gjë në fëmijë, dhe e njëjta gjë me kumshin. E dyta është njeriu mundet që nga familja e tij apo nga fëmia e tij dhe nga pasuria e tij të neglizhojë disa obligime të cilat i ka. E Allahu thot në Kur'an, me të vërtetë që pasuria juaj dhe fëmijët e juaj janë fitnë, janë sprovë. Dhe njeriu mundet që si shkak i dashurisë për shembull për fëmijën e tij të neglizhojë në disa çështje dhe mos ta urdhërojë për mirë dhe ta ndalojë nga e keqja. Dhe kjo është pra një fitnë, një sprovë në vetvete. Si shkak i dashurisë për fëmijët apo si shkak i pasurisë të madhe për pasurinë, ti neglizhon në disa detyra dhe obligime të cilat i ke. Pra marrim shembull në këtë rast konkret, pasurinë. Mbase njeriu ndonjëherë sprovohet si shkak i dashurisë që ka për pasurinë, neglizhon obligimet që ka për dhënë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo është sprovë me vete. Ose njeriu si shkak i dashurisë që ka për fëmijën e tij, kalon në neglizhencë që ta urdhërojë atë për mirë, ta ndalojë nga keqja dhe nga çështje ndryshme. Pra, të gjitha këto janë sprovë për njeriu dhe njeriu ndodhet në sprovë për herë. Si zgjidhen këto? Mirë po, si zgjidhen këto? Dhe profeti Zotit sallallahu alaihi wasallam ne i bën të qarta kush është sprovë, por se siç pyetni me drejt, si zgjidhen to dhe kush është ilaçi këtyre. E profeti alayhi salatu wasalam Ndryshe si përballohen, domethënë po. E vërtet. Profeti Zotit sallallahu alaihi wasallam nuk lën pa ilaç çdo problem të cilin e ka përmend. Dhe në fenë tonë islame e kemi ilaçin për çdo çështje, për çdo problem, për çdo siklet, për çdo rrethant të kësaj jete. E vazhdoni dërgumi i Zotit në hadithin të cilët e cituat më sipër. Të gjitha këto mangësi, të gjitha këto probleme, të gjitha këto neglizhenca, të gjitha këto gjunahe të cilët mund të bëhen në familje, në fëmijë, në trup, në pasuri, në kumshi, i shlyen disa vepra të mira. Në përgjithësi, Allahu fuqiplot në Kur'anin familjar, me të vërtetë që veprat e mira i shlyen veprat e këqija. Në qoftë se njeriu ka bërë një vepër të keqe, mirëpo vazhdon dhe përmirëson veten dhe pason me veprat të mira, veprat e mira i shlyen veprat e këqija. Ne dim shumë mirë se Zoti fuqiplot nuk na ka krijuar të pagabueshëm. E ka kriju njeriu me ego, me ambicie, e ka kriju njeriu me njëherë të padurueshëm, e ka krijuar me një mentalitet apo me horizonti i tij mental është i kufizuar, dhe si shkak i këtyre njeriu është i gabueshëm, dhe ka dashur Allahu ta bëhet të gabueshëm. Mirpo, kush dëshiron që të gjej faljen, e ka mundësinë dhe këto vepra të mira janë ato të cilët mundsojnë që njeriu t'i falen atij gjunahet. Për tyre është falja e namazit. Falja e namazit i mundson njeriu që t'i falen gabimet dhe t'i falen gjunahet. E dyta më radh është agjërimi, i shlyen dhe i pastron mëkatet. Andaj ne konkretisht gjendemi në këtë muaj të begatë. Kemi mundësi që nëpërmjet agjërimit ton, nëpërmjet namazit ton, të gjejmë faljen dhe mëshirën e Allahut. Andaj këto ditë në të cilat gjendemi nuk duhet t'i neglizhojmë dhe të na kalojnë pa pas një vëmendje të veçantë. Por duhet që të jemi të kujdesshëm sepse kemi mundësi që gabimet çfarë kemi bë dhe neglizhenca çfarë kemi bë në familje, e në pasuri, tek fëmijët dhe tek kumshit tan, kemi mundësi ta kërkojmë dhe ta gjejmë faljen te Allahu fuqiplot. Gjithashtu, namazit ton, agjërimit ton, duhet t'i shtojmë sadakan, që e përmend profeti Zotit sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith. Sadakaja e shlyen zemrimin e Zotit, ka thënë profeti Zotit sallallahu alaihi wasallam. Qofse jep sadaka, jem rrugt Allahut ku ta shikosh të dobishme dhe të arsyeshme. Sadakaja largon zemrimin e Allahut te bareke ve taala. Gjithashtu prej tyre është urdhërimi për të mirë dhe ndalimi nga e keqja. Dhe ky është prej cilësive të umetit profetit sallallahu alaihi wasallam, ku muslimanët dhe besimtarët urdhërojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja.
Kjo është prej cilësive kryesore. Dhe që ta ruash një shoqëri të shndroj e shëndosht dhe një familje të jetë dhe të vazhdoj e shëndosht, duhet patjetër të urdhërosh për të mirë dhe ndalash nga keqja. Se nëse ne vazhdojmë, shikojmë pjesëtarët e familjes në gabime dhe gjunahe, dhe shikojmë shokët e tonë rreth rrotull në gabime dhe gjunahe, dhe nëse i lëmë në agjendi ku janë, nuk do të ketë përmirësim. Përmirësimi kur vjen nga ndalimi nga keqja, kjo është e gabuar, e ka ndalu Allahu, e ka ndalu Zoti i gjithësisë, ai i cili e ka kriju. Dhe duke urdhëruar për të mira, për ato çfarë Zoti ka treguar dhe ka këshilluar. Atëherë besoj se është mjaftueshëm me kaq sa përshkruat zoti Ardit me mesazhet dhe me shpjegimet e duhura. Sigurisht kjo është një temë e gjerë për të trajtuar me te, por besoj ka dalë mesazhi dhe sigurisht që njeriu sprovohet, të gjithë sprovohemi me mënyra të ndryshme, por siç ka thënë pejgamberi alayhis salam, likulli dawa apo në çdo sëmundje ka edhe shërimin. Por edhe për sprovot ka një zgjidhje, ka një si mund përballohet njeriu sipas tyre që ne cituam pak më sipër dhe sipas atyre që ju shpjeguar më së miri. Atëherë duke vazhduar në këtë bashkëbisedim me një hadith tjetër tashmë të transmetuar nga Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur prej tij, transmeton se Resulullah alayhi salatu wassalam ka thënë: në xhenet ka dhoma të i dukshme, që nga jashtë shikon brenda dhe nga brenda shikon jashtë. Një arab e pyeti: për kë janë këto, ja Resulullahu i dërguari i Allahut? Ai sallallahu alaihi wasallam tha: për ata që janë fjalbut, ushqejnë të varfrit, agjërojnë rregullisht dhe falen natën kur njerëzit janë në gjumë. Atëherë si e shpjegoni këtë hadith pra të Resulullahit dhe si mund t'i inkurajojmë njerëzit për qenë të tillë siç edhe e përshkruan vetë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi profetit alayhi salatu wassalam, hadith vërtet madhështor, sepse në këtë çfarë shpjegon profeti alayhi salatu wassalam, tregon dy gjëra shumë të rëndësishme. E para është që tregon disa nga sifatet ose cilësitë themi të xhenetit. Dhe se në të vërtetë nuk është një xhenet, por ka shumë xhenete. Dhe në xhenetet e Zotit nuk është vetëm një grad, por njerëzit janë në grada të ndryshme, në varësi të veprave të ndryshme, secili do marrin gradat e tija të Allahu fuqiplot tek xhenetet e Zotit subhanahu wa taala. Andaj në këtë hadith profeti i Zotit sallallahu alaihi wasallam fillimisht na tregon disa nga cilësitë e xhenetit. Sigurisht në shumë hadithe të tjera na ka treguar se çfarë cilësish dhe si do të jetë xhenetet e Zotit subhanahu wa taala. Ku në hadith tjetër profeti alayhi salatu wasallam na ka shpjeguar që në xhenet do të kenë atë çfarë njeriu kur mendja nuk i ka shkuar. Do të thënë po dush ta përfituosh xhenetin nuk arrin dot, sepse është diçka tjetër, një botë tjetër. Dhe në xhenet, sikurse ti themi të verbërit i cili ka lindi verbër, çfarë ka në dunjë nuk e kupton dhe nuk e shpjegon dhe nuk e arsyeton, sepse ka jetuar në atë jetën dhe botën e tij të cilën Allahu ja ka fal dhe nuk arrin që përtej saj të tregoj apo të kuptoj se çfarë ka. Dhe tillë është xheneti në raporte me jetën e kësaj bote. E atje ka çfarë mendje nuk shkon kurrë, çfarë syri si ka pas njëherë, çfarë veshi nuk ka dëgju. Pra këto janë në xhenetet e Zotit. E në tjera, për mirësive dhe cilësive të xhenetit, profeti alayhi salatu wasalam tregon që atje ka dhoma të tejdukshme, nga jashtë shikohet brenda dhe nga brenda shikohet jashtë. Sikurse edhe tash të ketë ndërtesa të bukura kur ka pamje dhe fushpamje nga brenda dhomës, të shikosh jashtë një det apo një liçen apo diçka tjetër, është diçka më gjepsme dhe jashtëzakonshme, shumë e bukur. Dhe kjo është cilësi që kjo cilësi do të jetë në xhenet. Kjo cilësi do të jetë në xhenet. Gjithashtu Allahu subhanahu profeti i Zotit sallallahu alaihi wasallam tregon edhe cilësitë e atyre persona të cilët do të jenë banor të xhenetit. Pra në xhenet ka dhoma të dukshme, nga brenda shikohet jashtë dhe nga jashtë do shikohet brenda. Me të drejtë pyeti dikush tha o dërguari i Allahut, po për kë janë këto? Tash i vazhdojnë sifatet dhe cilësitë e banorëve të xhenetit. Pra kush janë, çfarë cilësish dhe çfarë sifatesh
Kanë ato njerëz të cilët do të shijojnë këto mirësi të Allahut subhanahu wa taala. Në tjera tregovi profeti i Zotit sallallahu alaihi wasallam e para në radhë, çdo fjalë mirë, çdo fjalë butë. Dhe kjo është origjina e muslimanit. Ky është asli morali, origjina e çdo besimtarit duhet jetë morali i tij. Është shumë interesante hadithi i profetit alayhis salatu wassalam, kur njeriu shkoi te Allahu fuqiplot, të merrem me gjithë llogaritë e Zotit fuqiplot. E Zotit do të na pyesin për veprat tona të kësaj bote. Mirpo është shumë më interesant se kush është gjoja e parë për cilin Allahu azza wa jall do ta vlerësoj më shumë, gjoja e cila pra kur shkojmë te Allahu fuqiplot, gjoja e cila do vlerësohet më shumë dhe do ketë peshën më të rëndë në peshorën e veprave të mira në ditën e gjykimit. Pra kur shkojmë te Zoti, do i paraqesim gjitha veprat tona. Mirë, por shumë interesant cila do të jetë vepra që ka peshën më të rëndë në peshorën e veprave të mira. E profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar që vepra që ka peshën më të rëndë ditën e gjykimit te Allahu fuqiplot në peshorën e veprave të mira do të jetë morali i lartë. Morali i lartë ka peshën më të rëndë nga gjithë veprat e mira. Andaj kjo është origjina cilën do ta ketë çdo besimtar. Dhe po ta lidhim pak me agjërimin e cilin ne jemi tash aktualisht, profeti i Zotit sallallahu alaihi wasallam thotë, nuk ka nevojë nëse njeriu nuk e lën fjalën e keqe dhe veprimin me të, veprat e këqija, Allahu azza wa jall nuk ka nevojë që njeriu të lajë ushqimin e tij dhe pijen e tij. Nëse njeriu vazhdon në gjendje mirimi, themi, në fjalë dhe në vepra, edhe pse agjeron, mbase te Allahu nuk do të marrin asgjë nga shpërblimi. Se Zoti nuk ka nevojë që njeriu të rri pa hëngër dhe pa pi, dhe të lodhet dhe mundohet. Por ajo çfarë kërkohet është që njeriu të sillet mirë, lën fjalën e keqe, lën veprën e mirë dhe me agjërim mendim të Allahut do t'i arrijë këto. Në radhë vazhdon profeti i Zotit sallallahu alaihi wasallam këtë hadith, gjithashtu do të jenë ato të cilët do t'i ushqejnë të varfrit. Dhe veprat e bamirësisë janë prej veprave më të mira dhe më madhështore dhe përcilësive më të mira që mund të bëjmë gjatë gjithë jetës tonë, gjatë gjithë vitit, por në veçanti në këtë Ramazan ku ne jemi. Dhe përmendë shumë kjo pjesa e sadakas e bamirësisë apo jo? E vërtet. Dhe agjërimi janë ditë shumë faktikisht. Ne duhet të kuptojmë diçka që përsa i përket qoftë ai zakati apo qoftë ai sadakaja, por po ndalemi pak tek pjesa e zakatit. Nëse njeriu e ka përmbush atë e cila është quhet nisab, që pak a shumë ka lviz në varësi të çmimit të arit apo argjendit, por diku po mesatare 6.000 diçka euro, nëse njeriu e ka përmbush këtë për një vit, dhe për një vit nuk ka pas nevojë të prek nga kjo pasuri, por se ka qenë të buar me janë, njeriu duhet të kuptojë se duhet t'japi zakat për to 2.5% të pasurisë tij. Mirë po, duhet të kuptojë diçka dhe të jetë i energjetshëm njeriu. Nga kjo pasuri të cilën e ka pas për një vit dhe nuk ka pas nevojë ta preki, jo duhet ta japi patjetër, por duhet të kuptoj se nuk është e tija, 2.5%, pavarësisht se ti e ke fituar me mundin dhe djersën tënde, por ta Allahu llogaritet që nuk është pasuria jote. Ajo është pasuria e të varfrit, jetimit, skamnorit, hallexhiut. Pra nëse ke një pasuri të caktuar dhe për një vit nuk ke pas nevojë me e prek atë, ke qenë në kushte të mira financiare, 2.5% e asaj pasurie dhe pse e ke fituar me djersën tënde dhe mundin tënd, për mirësive që të ka dhënë Zoti, shëndetit dhe kohës e tjerë, duhet kuptosh se 2.5% e asaj pasurie nuk është e jotja. Nuk është legjitime nga Allahu. Ajo është e skamnorit e hallexhiut. Gjithashtu duhet të kuptojmë diçka tjetër, i drejtohemi të gjithë atyre cilët e plotësojnë këtë nisabin të kuotën. I drejtohemi të gjithëve dhe i themi që Allahu disa njerëz i ka bërë që të presin nga dikush të ndihmohen dhe disa i ka dhënë mundësinë të ndihmojnë. Dhe i drejtohemi gjithë atyre cilët e kanë plotësuar nisabin. Allahu mund të kishte bërë që të ishin në anën dhe krahun e atyre që të priçe mase dikush t'i japin diçka. Të ishin në rrallën e skamnorëve, të varfërve, të smurëve, që të priçen nga momenti në moment mbase dikush do mësjellë diçka. Allahu të ka nderuar.
dhe të ka bën në rrallën e atyre cilë ti ke mundësi dhe ke mirësi që t'i japësh tjerëve. Andaj falendero Allahun, luta Allahun që s'ka bën nga skamnorët, por t'ka bën nga krahu tjetër, nga pala cilën ti ke mundësi me dhanë. Dhe thuaj o Zot, alhamdulillah, që ma ke mundësu që t'jap në rrugën tonë dhe për hirin tonë. Andaj besimtari duhet jetë i kujdesshëm, mos të neglizhoj qoftë në zakatin. Qenë se jemi edhe në 10 ditën e fundit të këtij Ramazani, apo jo që përveç agjerimit, përveç namazit, duhet edhe pjesa e zakatit përplotësuar atë ansambël të islamit që janë shtyllat e islamit, apo jo. Po, nuk do të kishte gjë më të mirë që njeriu ta japin zakatin e tij në ditën e Ramazanit dhe aq më shumë se janë 10 ditën e fundit. Çdo herë veprat janë shumë fishohen se vapi i tyre te Allahu xhiblo. Por që në Ramazan nuk do të kishte moment më të mirë që ta përmbushesh edhe këtë shtyllë të islamit, duke qenë agjërueshëm, duke qenë me vepra të mira. Atëherë si mas radhës vjen edhe agjërimi i rregullt, apo jo? Po, agjërimi i rregullt ka përmend profeti i Zotit. Këtu mund të përmendim edhe më të fusim agjërimin e Ramazanit. Por agjërimi i rregullt është edhe agjërimi që bëhet nafile, qofse njeriu agjeron ditë hanë dhe të ejte, qofse agjeron 3 ditë të muajit, 3 ditë të bardha që quhen mesin e muajit hënor, këto i mundsojnë njeriu që të futet tek fjala e pejgamberit alayhis salatu wassalam, agjërimi i rregullt. Dhe falja natën kur njerëzit janë në gjumë. Dhe kjo është cilësia e banorëve të xhenetit. Të çosh dhe të falësh natën nuk mund ta bëjë çdo kush, por e bëjnë ato të cilët janë devotshëm dhe besimtar të mirë. Kur njerëzit janë në gjumë, e përmend profeti i Zotit. Apo pikërisht janë gjumë, pse përmendesh kështu? Nata është një moment qetësie. Dhe nata është një moment ku gjen qetësi çdo kush. Dhe mbase mund të jetë koha e ftoftë ku njeriu të zgjohet nga gjumi, është vështirësi e madhe shumë. Madje njerëzit kur zgjohen për punë në mëngjes dhe kur zgjohen për shkollë dhe aktivitete të ndryshme, është vështirësi. Andaj, jo çdo kush arrin të zgjohet. Është një moment ku njerëzit gjen atë strehen e tyre më të mirë, ngrohtësinë e tyre dhe të lësh shtratin e ngrohtë. Çohesh natën, ti falet Allahut, ti falesh Krijuesit gjithësisë. Pra qiyamul lejl ndryshe, apo jo, namaz natës. Ndryshe qiyamul lejl, namazi natës. Dhe kjo mund bëhet çfarë do lloj kohe? A mund të jenë yatsia për shembull, namaz natës? Yatsia është namazi më i vonshëm i falet që mund të falen besimtari, por tek namazi natës mund futet namazi i vitrit. Dhe namazet tjera shtesë. Namazi i vitrit në vetvete është namazi i natës dhe namazet tjera shtesë vullnetare, të gjitha këto futen tek namazi i natës. Sigurisht kjo është temë që ka dhe shumë gjëra për të thënë, por këto janë një recetë ndryshe për të treguar rëndësinë e çdo mesazhi që del prej këtyre haditheve profetike. Atëherë duke në hadithin e fundit të këtij bashkëbisedimi, që vjen nga Ebu Huraira radhiyallahu anhu, Allah qoftë i kënaqur prej tij, transmeton se Rasulullahi alayhis salam ka thënë 5 kohët e namazit, Gjumaja deri në Gjuma dhe Ramazani deri në Ramazan, shlyn gjunahet mes tyre, nëse menjanohen gjuna të mëdha. Atëherë që dalim në një pyetje tjetër, se tani në çdo hadith përmendet namazi, agjerimi, Ramazani e të tjera, dhe që ti i ceken përgjithësi për rëndësinë e tyre, por çfarë do të thotë nëse menjanohen gjëna të mëdha pikërisht në këtë hadith? Ç'është ky kusht? Njeriu e përmend dhe në fillim që është i gabueshëm dhe është një krijesë që Zoti subhanahu wa taala e ka krijuar të tillë. Mirë, por në një farë forme ka mundësi që gabimet e tija ti zvogloj apo ti thjeshtoj në maksimum. Çdo kush është i gabueshëm, por ka ndryshim nga gabimtari i madh dhe i cili vazhdon në arrogancë dhe krye lartësi në gabime dhe del me ato haptazi dhe bën zullume nga më të ndryshmet, dhe ka dallim nga njeriu i cili është i frenuar dhe mundohet të frenohet maksimalisht në vepra dhe në fjalët e tija. Në gabimet duhet bëjmë gjithë, por ai i cili vazhdon me arrogancë, hyn në hak njerëzve, merr atë çfarë se nuk e ka me drejt, bën gabime nga më të ndryshmet, të cilat llogariten gjyna të mëdha dhe të shfrenume. Këto ka një peshë tjetër,
dhe kanë metodë tjetër të faljes dhe pranimit të tyre, dhe gabimet e ndryshme të cilet njeriu i bën nga pakujdesia, i bën nga mosvëmendja, i bën nga neglizhenca. Këto kanë formë tjetër të faljes tyre. Andaj gabimet e mëdha, të cilet janë të përmendura në hadithe të veçanta, dhe gabimet të cilet edhe ne kuptojmë me logjikën tonë që janë gabime të gradës së madhe dhe të lartë, dhe një kujdesi të veçantë që duhet mi tregu, ato nuk i fal gjë tjetër përveç se topjen Allahun subhanahu wa taala. E sinqert. Që do të thotë, nëse dikujt i hyn hak, i marr pasurinë nderit me pa drejt, ki bë gabime shirk ndaj Zotit, nuk e ke adhuruar Allahun sikurse duhet, ki bë gabime ndryshme, i marr me gabime të tjera sikurse magjia dhe gjëra ndryshme të tilla të cilat janë përmend hadith. Këto nuk i shlyn diçka vetëm se tobja sinqert, që do të thotë ndryshe, të ndalesh, të vetmohesh, të ulesh, ti përgjërohesh Allahut, o Allah, jam krijesë e dobët. Kuptoj gabimin tim, me ke krijuar të tillë, e kuptoj çfarë kam bë, o Allah, pendohem tek ti. Për filan gjëna duke e përmend aty me emër dhe duke e pas në kujtesën dhe mendjen tënde. Dhe për kushteve të saj është nëse dikujt i ki hyn hak dhe ki marrë me diçka të padrejtë, duhet t'ja rikthesh atë çfarë i ki marrë. Ose ndryshe, nuk duhen përsërit asnjëherë këto gabime në të ardhmen. Pra duhet t'japësh besën Zotit që nuk e përsëris gabimin të cilën ti e ke bërë. Ndërsa ajo çfarë përmendet në hadith, të cilët e cituat më lart, pra të gjitha këto vepra të mira i shlyen gjunahet, nëse mendjanohesh nga gjunahet të mëdha. Dhe për tyre është falja namazit. Profeti i Zotit alayhis salam në hadith tjetër na ka treguar duke marrë një shembull shumë praktik dhe një shembull shumë të bukur. I drejtohet një herë shokëve të tij duke i thënë, duke marrë shembull një person i cili përpara shtëpisë tij kalon një lum. Dhe personi aty lahet 7 herë në ditë, 5 herë në ditë. Profeti alayhis salam thotë, nga ky person a do mbetet pa pastërti? Thanë, jo, i dërguari i Zotit, dikush i cili 5 herë në ditë lahet në një lum, s'ka si të mbetet pa pastërti, sepse her pas here do pastrohet. Dhe kështu tha profeti alayhis salam është namazi. Dhe një krahasim dhe një shembull shumë bukur. Cili falet 5 herë në ditë, i shlyen edhe i largon mëkatet dhe gabimet të cilët i ka bërë mes tyre. Tjetra përmendet më lart xumaja deri në xuma. Andaj njerëzit mos neglizhojnë, çdo besimtar mos neglizhojnë veprat e mira. Mos ta neglizhojnë namazin. Ose mos ta neglizhojnë xuman. Sepse xumaja të mundson deri në xuma, të mundson që të falen. Është një mundësi shumë e afërt, shumë e shpejtë. Po, është një mundësi për secilin. Çdo kush e ka mundsinë, Zoti ka dhënë mundsinë. Ka dhënë mundsinë shumë të afërt, dhe subhanallahu shumë sepse po për Ramazanin tjetër rinjiri i brengozën kur pa vjen ai Ramazan për mu fal inshallah. Por Zoti ka dhënë sipas këtij hadithi edhe xuman që janë shumë e afërt njëra me tjetrën. Dhe kështu që siç edhe ju përmendet, është rast i mirë volitshëm për të pastruar sinqerisht nga mëkatet, gjunahet përmes 2 xumave dhe inshallah urojmë që njerëzit të bëjnë sa më pak gabime apo jo, domethënë pavarësisht se është kjo formulë, por mos kujtojnë se po përsëris gabimet se kam rastin e shlyrjes së gabimit përmes kjo nuk diskutohet. Këtij formati. Dhe ne kemi plot ajetet Kuranit dhe udhëzimet profetike që njeriu duhet largohet. Sinqerisht domethënë, duke mos e kthy. Por me këtë, ne duhet t'i japim optimizëm ai cili ka gabime. Optimizmi kjo është, Ne kemi gjithë gabime. Dhe me këto hadithe të profetit duhem të tregojmë që s'ka njeri të pagabueshëm. Nuk duhet të gabosh me dashje, duhet largohesh nga gabimet. Duhet të jesh i kujdesshëm maksimalisht për veten tënde. Por që gabimet do kemi, neglizhenca do kemi, dhe këtu nuk ka në vend për pesimizëm, por për optimizëm. Kush ka bë gabime, ka mundësi me gjetë faljen e Allahut. Dhe ne kemi plot edhe shembuj e historisë islame. Ajetet e Kuranit që mos e humni shpresën, thot Zoti, apo jo? Mos e humni shpresën asnjëherë deri në momentin e fundit të vdekjes. Kemi plot shokë të profetit, të cilët e kanë luftuar profetin e Zotit sallallahu alaihi wasallam, ka gabim dhe mëkat më të madh. Dhe sa të ndalosh misionin e profetit dhe të luftosh profetin e Zotit. Mirpo pastaj u kthyen, u penduan, pranuan Islamin, u bën shok më të mirë profeti alayhi salatu wasallam. Andaj gjithmonë ka mundësi. Dhe shqyrë Allahu që Allahu na jep këtë mundësi. Dhe prej mundësive është pikërisht edhe Ramazani, ditë në cilën jemi ne,
ku profeti Zotit tek përmend tek hadithi larg përmendur mos për Ramazani deri Ramazan, i shlyn gjinohat me të qenë pa midis tyre. Hadithi edhe profeti Zotit sallallahu alaihi wasallam thot kush e haxhon Ramazanin me besim në Allahun dhe duke shpresuar shpërblimin e Zotit, do t'i falen atij të gjitha gjinohat që i ka bërë. Andaj kjo mundësi duhet reflektuar se cili besimtar dhe ton Zoti më dalim gjithë faqe nga. Atëherë në fund përpara se të jepsh edhe një mesazh, si është Ramazani i Hoxh Ardit Hoxha për këtë vit, çfarë ndryshimit ka ose si ka nesër këto ditë e muajit të Ramazanit, por duke shtuar edhe një angazhim tjetër, një kontribut të vyer së bashku me disa vëllezër të tjerë, kolegë që keni agjensinë e umrës, pra agjensia ndryshe quajtur Medina Travel Albania, sepse edhe umra është pjesë e Ramazanit, apo jo, bile do ishte me interes të trajtohet një emision i veçantë, se janë përmendur në hadithet profetike, apo jo, ai që kryen një umra vlera sikur ka kryer haxhin, apo jo. Pra, cili është përshkrimi juaj për këtë që unë përmenda? Faktikisht Ramazani, nëse qëndron vetëm tek pjesa e ushqimit, largimi i ushqimit dhe pirja, është i thatë për njeriu. Nëse nuk e shoqëron me vepra të mira, të cilët e zbukurojnë dhe e shtojnë besimin, mbetet i thatë. Dhe shpërblimi i tij mbas mbetet i cënguar. Dhe këto të cilat i përmendëm më sipër janë vepra të cilat e zbukurojnë agjërimin e personit, e zbusin zemrën e tij, e shtojnë besimin Allahun te bareke ve taala dhe mundsojnë ndryshimin e tij. Dhe faktikisht edhe kjo të cilat përmendëm më sipër, një angazhim të cilin ne e kemi, organizimin për të shku për të pa shpinën e Zotit Çabën e bekuar dhe për të kryer umrën, vizitën e Çabës. Umra ndryshe është vizitë e Çabës. Dhe kjo faktikisht kujt Allahu ja mundson, është gjithashtu prej begative dhe mirësive të mëdha. Pasi profeti i Zotit sallallahu alaihi wasallam ka treguar që kush kryen umrën, vizitën e shtëpisë Çabës, shtëpisë së Allahut në Ramazan, do ta kesh shpërblimin sikurse të kitë bë një haxh me profetin alayhi salatu wassalam. Bile me profetin? Me profetin alayhi salatu wassalam, profeti i Zotit. Do të kush kryen umrën në Ramazan, sikurse të kitë bë një haxh me mua. Andaj komplet veprat e mira kanë sevapet e tyre, por kryerja e këtyre veprave të mira në Ramazan, profeti ka nxit më tepër dhe sevapet e tyre janë akoma më të mëdha te Allahu fuqiplot. Kështu që për ne faktikisht është mirësi e Allahun e falenderojmë pa mas, i cili na mundson edhe ne të vizitojmë shpinën e Zotit, por mundohemi sa është e mujtur të mundsohet edhe të tjerëve. Vizita apo lehtësimi i procedurës. Nëse interesimi i tyre është i madh apo jo, sidomos në Ramazan. Patjetër, dhe shqyrë Zotit që na jep mundësinë që të mundsojmë mbarvajtjen apo shkuarjen, vizitën e shtëpisë shet. Atëherë një mesazh i fundit, meqense edhe këto janë mesazhe, po që ta përmbyllim këtë bashkëbisedim, drejtuar besimtarëve që na ndjekun. Mesazhi kryesor për veten, për gjithë ne, për gjithë besimtarët, për gjithë njerëzit, mos neglizhojmë mundësinë që na jepet. Kur na jepet mundësia, ta marrim atë. Mase do vi një moment i cili e dua mundësinë, po s'ka më kohë dhe s'ka më afat. Kështu që ky Ramazan është mundësi. Nuk është asgjë tjetër vetëm mundësi. Mundësi për çfarë? Mundësi për t'u drejtuar Zotit, për t'u kthyer Allahut, për të lënë veprat e këqija, për të bëmë të përgjithshëm, për të bëmë të mirë. Kemi mundësi për gjithë faljen e Zotit. Kjo mundësi le të shfrytëzohet sikurse duhet, mos na kalojnë pa ditë dhe pa këto ditë të begata. Shpresojmë inshallah, atëherë unë të falenderoj qoftë për pjesëmarrjen, qoftë edhe për fjalët, për këshillat, mesazhet që dha gjatë këtij bashkëbisedimi. Allah ju shpërblet. Ishte kënaqësi, shumë faleminderit, gjithashtu ishte kënaqësi që t'ju drejtohemi besimtarëve me këto këshilla profetike. Faleminderit. Të dashur teleshikues, këtu dhe përfundojmë për sot këtë puntat edicion që vjen në kuadër të programit që organizon Miftinia Shkodrës me rastin e muajit të madhnueshëm të Ramazanit, ku kishim të ftuar imamin e xhamisë së Shirokës, teologun e nderuar Ardit Hoxha. Ne inshallah taala do takohemi sërish në edicionet e tjera, deri në atë kohë, si gjithmonë lutemi që të jemi në kujdesin dhe mbrojtjen e Allahut Azza wa Jall. Agjërim të lehtë dhe iftar të mirë nga unë Arben Halluni. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.